Edhe pse është një ndër pikat turistike më të frekuentuara dhe më të bukura të bashkisë së Elbasanit, në Gjenar nuk është investuar asnjëherë. Qendra e fshatit turistik ofron një pamje pak të denjë për vizitorët pasi është mbushur plot gropa me ujë balt. Ndonse disa herë është premtuar ndërhyrje. Nuk është kryer rikualifikimi I qendrës dhe rrugëve mes fshatit. Një pamje e tillë padyshim që ndikon negativisht te turizmi. Të indignuar për mosvëmendjen shprehen banorët e zonës. Po çka ka, s'ka si një minutë, çetë ja. Rruga fali zez. Çatë. E dëmton turizmin kjo pamje? Po patjetër. Ka edhe vin, në të janë vin, gjithë nga, në dosin, në lora. Kur shohin këtë gjendje? Ja, ja. Ajo kontrolohet në qeveria. Qeveria të kontrolohet edhe të zbatohet direkt. Direkt në tren, ta gëzoj populli. Se janë taksa parkuset e populli shqiptarë, edhe këti vend këtu. Këtë popull ka pas shpresa, kura vëtu rilindja. Sot shikoj si atë gradu. E penalizon turizmin, kjo situatë, kjo rrugë? Po pa tjetër. S'ka punu komuna, shteti, ku se ka këtë këtu. Qa të thëmi? A s'punu një se ka I fare? Tani ka një problem këtu. Një problem që është pronë private, dhe këshu që nuk I lejnë të futët. Tana që pronë private duhet pa tjetër, pa tjetër të spronësot të ndërtohet. Kjo është pengesa kërësore. Gjinëri ofron mundësi për zhvillimin e turizmit kurativ në verë, por edhe ati malor në dimër, ku shpatët e maleve mbushën me dëbor, pavarësisht kushteve ka nga ta turist që imbetën besnik, por revoltën e kanë të madhe kur hasën me mungesën e investimeve. Kjo qendër turistike këtu është balkoni I Elbasanit. Gjithë burimet, ose gjithë financimet, ose të gjithë biznesmenet, njëmë të të investojnë këtu për arsye, për shëndetin e tyre, edhe për shëndetin e gjithë zonës Elbasanit. Kanë kërku mileti, që në kërkojnë një, për rrugë, ka asë ka të I për gjithë fase dhe banë, se asë për rrugë, asë për shtekë, dhe bëndë. Për në zonë të rrugë, këtu, atë jutë një, atë shkeveria një, që të thëmi në. Absolutisht jo, po jemi në Shqipëri dhe s'kemi që të bëjmë. E penalizon turizmin me ndonë kjo pamje? Pa shumë, shumë, se ja kemi ardhë nga Durrësi, kemi ardhë këtu për të marrë diçka bio. Dhe ku shkelim? Shikon dhe vetë. Çdo tejte në Gjinar, banorët e zonës tregtojnë prodhimet e zonës, pavarësisht kërkesës, produktet shiten në tokë mes pluhurit dhe baltës. Po çfarë të bëjmë ne, mallin ton ku dëçojmë, ta udhim? Po ku ta gjej tezgën unë? S'ka, vendos asnjëri tezgë. Çfarë të bëjmë bashkisë ne? Ke marrë, thonë ata, shko, po çfarë duash? Çfarë të bëjmë? Qeveria ka përfshirë Gjinarin në listën e 100 fshatrave turistik. Pavarësisht këtij fakti, është treguar do shtrënguar me investime.